Ambientet e shkollës teknologjike në kryeqytet, ku janë strehuar një numri konsiderueshëm jetimësh, ofrojnë një panoramë të trishtë dhe rënqetëse. Kamera e një report ishte për të parë nga afër këto ambiente, ku prej kohësh jetojnë rreth 12 familje të jetimëve, ndërkohë që vetë jetimët pohojnë se prej vitesh jetojnë në të tilla kushte, gjithashtu ankohen edhe për sjelljen e stafit drejtues të shkollës teknologjike. Tu janë mbi 30 familje. Jena të shtëpisë të fëmijës Zybera Lulli, jena këtuja, jetëm në konditit teknologjikës, edhe nuk i kena kushet të mjera fare, ju i pat vetë, i filmuat besoj, edhe nuk kena asni të ardhme në këtu ne. Ne këtu i lajmë ato kalamaj që i pe vetë vëndin, edhe ne kërkojmë ndim, i kërkojmë shtetit ndim që të nëndimoj të pagën të për banjo që i lajmë kalamaj, sa të ju marrë në infekcion fëmijë. Edhe nuk kena asni të ardhme. E para, e dyta, ne nuk fitojmë dot asistencë, pa as i gjë, ne kërkojmë Erdhi shkolla në skena si gjë për këto kalamajt, në i dumë pa tjetë këto gjëra. Si jeni trajtuar nga stafi shkollës teknologjike? Shumë keqë, për mendimin tim shumë keqë se na hoqën nga menca, ne hashëm mrena në mencë, ne na hoqën, aty nuk i takon e drejtat na eqin ne. Nuk na ka dhënë shkresën fare që na eqin nga menca, po është kolektivi këtu që na hoqën neve. Në kohësat në këto asë nëma si qirit nashëm, Në gjithë anë të sadës, e është tjesh me pasi karton, tjesh me të rru që e këmë. Dhe ligje që imana, janë këtë nene që janë ato. Shkolla, fillë i duzë basë pëslimi, në rrudina vetë qërtej, ato thojnë një moshë rridër, shoqata thotë pa përbini të rridëm, se ku do shojnë e si do vetë jarë punë, i zëtë të dy. Kur fëmijët jetim bushin 14 vjeç, largohen nga shtëpit e fëmijëve, dhe transferohen në për konvikte, ku edhe ndjekin më pas shkollat, kryesisht ato profesionale. Këtu nisë edhe kalvari gjatë i vuajtjeve dhe përpjekjeve për të përballuar shumë vështirësi që u dalin, pasi janë pothuajse jashtë vëmendjes së duhur të institucioneve shtetërore. Shumë prej tyre detyrohen të braktisin shkollat dhe të gjejnë alternativa dhe rrugë informale për të mbijetuar.